që për të dytë ke mundësia me e shfaq anën e tyne më të mirë, ndoshta që i kish ndihmuar shumë edhe në gjykat, me shfaq anën e tyne më të mirë, po të dytë si lloj skenari më dok edhe hymja e ti, skenare për të skenarit u takun me njëri tjetrin, e unë besova që Drenusha ka me u surprizu kur hyn. Ok, në qofë se e kemi telefonat. Jo, do e marrë pasaj, okay. Leona, vazhdo. Mandej, unë që shëprita tash reagimin e Drenushës kur fut Atila brenda, unë e prit. Ok, e vazhdojnë pas. Mirë, do themi pra me vajza, kjo tim nuk mbaron, ka shumë, kemi shumë ndime ndryshme. Po e marrë telefonatën e parë për sot. Dhe ju lutem vendosni numrat në +8 3 4 8 7 5 7 6 7 7. Telefononi. Alo. Mirë mbrëma, Shaib Magjuni, respekt për të trijat, sidomos kjo nonën e djath është shumë korrekte, mbasë Big Brother për të regon realitetin, nuk për prekra as vajzë, as gruën, as burin për të regon realitetin, ju lumët. Falënderit shumë të trijat. Nuk për me konë një anë shumë për shambu, po më falë thujnë, gruja e ka shti koftë lartin në shishe. Po? Kështu që edhe ai personi ish partneri i saj, buri i saj, po edhe kjo, dytë kanë gabu, se dytë janë pjekur, janë mosh, nuk është ai, Big Brother është shumë për të ri, për të tjertë, nuk janë për asë njoni, kër e din situatën, ai personi për shemë është me vepër penale, me humbë vetën, pa nevoj muhi aty, asë një person nuk e bon atë zest me hi me grue, ani që e simpatizon që e don, o dashtë, tjera me to dhe mu gjin, edhe ajo e don një tjetrin, po kështu që e lu që një rol, kjo është mjerim, që kajt me djumet, janë këthy në qatë drejtim, kështu që me këta dohet më marë prokuroria, e tusia, edhe me ato, jo vesh me ish burin e kësaj, po edhe me atë personin, ajo ka nevoj me kontes fmit e vetë, aj si kjo, e jo me lunë një rol, kjo është mjerim katastrofë, qa këna po atë dhe qa përshofë, do me konë pjekur. A bëri Mik Jan Kosova me ish bashkëshortën e Drenusha Alative të qëndran me jo, apo? Jo, nuk është problemi, por problemi mi tërhjek të dytë, se dytë njënit jetin e dojnë, po e kanë një gjelozi, kështu që mundohet me konë, ajo superior, aj superior. Po edhe aj burri i kësaj, mu vjen kesh, nuk e di që i ka hije, ish gruja vetë, edhe aj mendon që e ka grudhën e të armen, aj nuk është dasht me hije. Nërësh për shamu kër është në prezent, edhe shef, të li fargjesti, të li bisedje, na përshifë, për treja është gjonë normale, po aji me marë gruën e vetë dhe me hijatë dhe me patu gjeste, o dashtë me di që rrën 24 orë para kamerëve aty mundet marë të problemi. Kur të që, mund pëlqen këj vështërës, aji bashkima që shë ka emnim, aji është me familje artiste, respekt, po e mirës, mirës, ta dy, për mësë mu dënua aja tje ku është, me gjithë një gjuhë përbash, mja hjek, fletë dënimin, fletë arresin, sa i mundet më burgos, pa arsye, edhe kjoj fajtor është kjo që hi aty, edhe prap e dan njoni tjetërin, po gjuhë përbash, dëvendosin, shkojnë, mas pari viktim, oj, me duratore, jënë fëmija, fëmija jënë mes, për hirë fëmive, duhet me gjithë gjurë përbash, me dalë edhe aja, e me shku të fëmija, nuk ka nevoja aja të më përplasht, kur aji ven orë për tri për treja, ju kërkaj fale të gjithve me gjumeve, si të mos juve, jo nonën e djafë, për të regon në rallit tjetin, trija tjenit mrekullushme, respekt nga Prishtina. Falënderit shumë, zotri. Falënderit. Falënderit shumë. Në fakt, Big Brother në përcjellin gjitha moshat, e pa me zotri në fjallë që, po më pëlqej pak mendimi, kështu që e tha, këta duhen, po e ka një vinote. Po më pëlqej edhe shumë mendimi, kur e tha që duhet me u largu, këshin me jërë me u largu aktakuza në Suedi, unë nuk jam për me u largu, në janë që rastin me shku dire në fond, që me pas, do më thonë, me ditë cila ka qenë e drejta, ku ka qenë drejtsia dhe që shqendron që është tja. Nëse kemi telefonat tjetër, po e marrim. Shpejt, ju lutëm se nuk kemi telefonat a shumë tjera, në mësë me lana dhe shumë me prit. Alo? Mirë, si zukën dështë? Ka këtir gabem. Mirë, po e marrim telefonatën tjetër me një herë kështu. A bëri Mik Jan Kosova me ish bashkëshortën e Drenusha Latifet? Po jo, kemi menimet ndryshme. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Erol nga Prishtina. Erol, që shi Erol?
Po, mirë, ju si një një mirë. Mirë edhe një rol. Trega me rol, a bëri mirë televizioni Klan Kosova me i zhë pashkosh? Po, shumë mirë ka bërë që e rashtia të dhe nuk e dipë së ka profolit ka shumë. Se... Pse mirë, trega? Mes dy personav nuk smullet me ditë kërkush që ka ndodhë aty. Po, a i ka mbetje tim, dhe më thonë qdo herë. Nuk kam bëti tem sepse Drenusha akuzon gjatë kohës për dhunë. Po e akuzon, po nuk është ajo që ka thot Drenusha gjatë kohës. Nuk është ajo njëri që ashtë i dhunë shumë ose normal ajo do me me të pasë për veti. E atilësën sa ka qenë në shtëpi, që shtu do këty? Shumë shasja mirë ka qenë, shumë e mirë, vetëm që pishëshë shumë me dium ose shumë njerëzë në të përfull, vetëm nga gjeluzia atë person, se e shumë mirë normal, shumë mirë osilë. Mirë. S'ka pas nëjë vrejtje. Mirë, falënderit shumë. Jemi me po dhe jo për momentin, po pra telefonat atjerve të ndëgjuzve tanë, sigurisht shikuesve si dhe ndëgjuzve të ratës djetë. Në ndërkohë me qika për e diskutu. Nuk është atë seriosisht, Agnesa, ti nuk të qesh. Lutem qesh, nuk është atë seriose. Nëse Drenusha ka mujtë me këqim për balti, po, shka kemi ne problemit, po, jo, me ardhë me thonë për shambull që neve nga u ka duk njëri normal, nga u ka duk njëri mirë. Po? Krejt aktrojmë, se cili ka qitë me folë për vetën e vetë, vish pak, kur dë vetë ty dikush, kush je ti, Blona Dallaveraj, ti gjithmonë ke me thonë diçka që ki qef me u bo, unë jam kjo, po ndoshta nuk je. A jeni të më kuptu? Se ju lash si Albin kur ti pa fjallë. Jo, ju këtë me ditë ku përdo me dojnë. Unë reqa përdo me ditë ku përdo me dojnë. Mirë, për marë telefonatën e përpunë me prapë të këvojzat. Alo? Ke e mirë dita. Përshëndetje, kush telefonon? Sabria nga shtetë të bashkumën fush Kosovës. Qysh jezo e Sabria, je mirë. Mirë, falenderit, mirë. Hej, dje, jeni dollë, qa shtu ba në zemrën, edhe më telefonën me fotografu kore kësyri se keni posë dhe misionën dhe pes drejti. Jo, dje, keni qenë. E dita që jeni konë atë që keni posë temën. Dje, kemi qenë në best of. Po, kanë qenë, emisionën ju ka qenë, po ka qenë... Repriz. Ka qenë disa pjesë të emisionave. Me gjithë ato nuk ju kemi lënë vetëm, apo? Po, jo, me qëfar vetë. Dhe nuk do t'ju lëmë. Zojnë, tregome, kemi sot këtë tema, bëri mirë televizioni me ishë bashkëshorë në Drenusha Latifi, tregome. Mirë ka bu mirë, po me tregu Eli drejtën në tashë sa dihune, a i nuk ka qenë një shambulli mirë. Pse? Pse ju? Mas por, unë e tashtë ju janë, gjithmonë unë i përkroj, unë i vlerësoj, si gjinin mashkullore, si femnore. Po duhet me konë i drejt, njëri shumë i drejt, unë jam qërto thamë për mënimin tamë, nështë dikush tjetër e merë në lyshe. A jam mas porin, respekt kam për tonë, si ka qenë mjës Kosova 2002, edhe ka qenë, s'ka vi me hinë hisë në të shpi, spori. Drenusha s'ka... Drenushen, po thot s'ka dy... Po. Aja ma spori, ka vi me ne tjo smiti kam pështu jo, me ne të fmit e vetë, e me shqyrjetën e vetë, me smehinja të hiq, e me bo, si s'ka ndole tani medjat mu mirën me kësësane, mu për vetë më do këtë shumë një gjest shumë i ullëtë. Zonë, e dim që... Zonë e shiqoj, promin e shiqoj, edhe shiqoj ku ka pim qaj, i shiqoj në qërtu se jo të në kuhën nuk i shiqoj. Mirë. Së s'kam kohë mi shqyqu, e emisionin e ju e shqyqoj. Po, një fjollë du me thonë, a e po më dhe gjani? Po, zojmë, po. Po, zojmë, Sabria. Elje, po më dhe gjani? Po, zojmë. Për një, dashuria. Po? Është dhurat nga Perëndia. Po. Dashuria së shako, ajo zblihet me para. Dashuria e vërtet, pasonia në këtë jetë. Po, valla. Falënderit shumë, zonë Sabria. Qartë duha të kitët, falënderit shumë për respektin. Falënderit shumë, edhe ju i uroj një ditë mirë, një natë mirë, se dita shkoj vesh. Falënderit shumë, dashur. E gjithë mirat, suksese, e gjithë mirat ju uroj. Edhe ty, ne, falënderit shumë. E marëm telefonatën tjetër. Kemi shumë mendime ndryshme, diku shtatë mësë më futë heqë Drenusha në Big Brother, diku shtatë mirë ka ba, diku shtatë nuk ka bo mirë, nuk ka ndonë mesaj të mirë, po i marëm telefonatën tjetër me një herë kështu, alo? Alo, përshëndetje, mirë ditë Ademi nga Gjermonia. Përshëndetje, zotre Adem, që shje? Mirë me juve, zonjusha ndërruar, mirë. Vje mirë, zotri. Po të regom tash saj për këtë kësaj teme që e kemi sot, a bëri mirë Kalian Kosova me shë bashkëshortën e Drenusha Latifit? Të ndërruar, unë falin se ka u guta pak. E që mështani? Kështë unë i nakon të e për cilë emisionen, mu më ka ra, si kur me thoma skreje,
nuk e kom prit prej producentit që e ka bo këtë padrejtësi ligjore kër e ka dit që aty ka një ndarje, ka një përçarje bashkëshortore. Unë me të vërtet shumë e kom simpatizu Klan Kosovën, po nuk mëj me full përgjësi për klanin, po mëj me full vete për producentin, po. I cili ka dhe mundësi dhe hapsirë me leju ato aty, kër e ka ditë se qësh është gjendja dhe biografia tyne. Mu më mërmenja ja vajza ka qenë në shok, nuk e dija e ka ditë që do të hynë aja se ka ditë. Ndoshta e ka ditë, sepse ne pa mendojmë kështu që ka qenë ndoshta si marveshje, sepse kemi pa krejtë si audiencë nuk ka qenë atë që e habitun ose kështu e surprizume kër e ka pa ishë bashkë shorten. Sepse ata nuk kanë telefona, nuk e dija, kanë diçka mjetë, në ndonjë informatë, e që ka qenë ai manipulim, do me thonë e bëshin me shnet të dytë, pra unë për vetë saj përket që thatë të ndarja se sene 10 vite nuk janë pak, 10 vite me jetu me një macë, dhimët jo me një pak short ose pak shorte. Për hirë fëmijëve do të me sakrifiku shumë gjona, se vetë jam prind i kam 3 fëmijë, edhe ndoshta gabimet janë njerëzore, pra kërkim falja prapo është njerëzore. Po. Edhe nëse kishin gjetë një gjuhë përbashkët, një pajtim nuk ka pas diçka të keq, edhe pse ka ndodhur diçka për hir fëmijëve. Një napol do të mos sakrifiku për hir fëmijëve, se nuk do të më thonë tash për një fjalë ose për diçka me quhunt edhe fëmia morrit jetim. Se ata kush po jetë viktim vetëm fëmia po jetë po viktimizohet. Edhe tjetra është. Zotri, ke ndëgjuar edhe për dhunën që ja ka shkaktuar Drenusha Latirit apo? Shumë pak i kom dëgjuar për atë. Në fillim nuk e kom përcjell, rastësisht ka qenë një rasti ka qenë në atë moment, në atë mbrëmje që kom, jena kom me bashkëshortën të përcjell, se i kom dëgjuar disa emisione të debate që ishin televizive, po rastësisht të bën rrimin e kanalet edhe qellova aty po. Vete e kom pa kur ka hinu atë, edhe atë nuk kom pas mundësi mu inkuadru në Klan Kosova edhe më të vërtet e mërë një farmë lefja dhe desha në të zhongri të pak u shajt apo thash me thirë producentë dhe me pështy me thot tërpë të qoftë që ke bon këtë vepër. A me ndonë që këto bëhen vetëm edhe për klikime, tu e di që është shiku atë shumë? Zonë ndëruar, kur tu një gjamë gjukata, këtu nuk ka këtu klikime, këtu do të mi largu këtu të këshia. Se këtu mundën ka mujtë me eskalu situata këtu. Po, për këtë arsye ne e thamë në fillim të emisionit që... Këtu ka mëndu, këtu ka mujtë me eskalu situata. Po të kishë ndodhë diçka e keqe atë. Ku kishë më përfundu? Pa. Ku kishë përfundu shëqëria jonë? Kër e ka ditë që këtu ka pas dhënë, të peshtini njëre dhënëshëm, u po folit si pas media. Po, sigurisht. A i ndoshta e ka lu rolin aty, shumë bukur, nuk e di për atë person, nuk mund me gjyku, se ne gabime në madhe bune që i para gjykojna senet pa i ditë mbrana. Pra unë e premtoj edhe tham që këta dy prap kanë më bë bashkë edhe shpresoj që le të bëhen bashkë për hir të fëmijëve. Pa marr parasysh këtyne gjërave çka kanë ndodhur, se fëmia jetë viktimë gjëna për fëmijë. Do të më mbyll vesht edhe syt, se asnjëri nuk mundet me marr. Edhe këtu në Gjermani kur ndahen, këtu ta jep një vit ekipa. Mundësi që ndoshta apo mundësi që rikthjeni prap. Me mendu, apo mund me gjetë një gjuhë përbashkë ajo. Po nëse nuk mundesh atë tani vjen vendimi përfundimtar dhe bëhet divorci. Unë ju falënderoj prezantimin. Pandjet edhe ty zotri, pandjet shumë telefonatën. Ndoshta ky ke një version jemi, po me kanë sa më të motën kësaj sene. Po. Ka qenë shumë gjest negativ, unë se kisha prit këto. Pra Klan Kosova ka marrë ose ai menaxheri ka marrë një notë negative. Po. Nuk jena na për këtë shoqërimet vërtet, kjo ka qenë një skandal tepër i madh. Po. Ju falënderoj. Pandjet shumë zotri. Tha që këta kanë me u bashku, unë kam dëgjuar dhe kam menduar edhe vetë njëherë në fillim, kështu që këta ndoshta në bashku, nuk e di sa keni pa disa video shkuta në TikTok, që tu qesh, edhe nëse shohem disponimin e Drenusha Latifit media dhe sot, është një dalem tepër i madh. Po që, mos të harrojmë që Drenusha nuk është që nuk janë nisim i pëlqyrreze. So filloj me i pëlqyrreze, u fut Atila, mbas dalje, sa unë nuk u marr këtu përlidhje. Asnjëherë nuk ja ka thonë sa që ju ka afru reze, sa që i ka full reze, e dorën ja ka pje reze, o që i bashkë. Ja ka pus komen, ja ka pus dorën. Ka pas kujdesit tila, po që pas dojnë sa tila, me njëherë... Nuk është pate asë një qift tjetër, edhe pse kanë provu me që i bashkë qiftet tjera, po këta dy me reze dhe Drenusha. Po Drenusha, në fakt, sot ki dullë ndryshe. Veç o mesazhe për me mbyll sytë dhe me mbyll vasht nuk më pëlqej. As mu jo, nuk jam në mazë gjonë. Jo. Nuk e di që a ka ndodhë, për një ma nuk po mujna me gjyku se nuk pedim a ka ndodhë për një madhun, a nuk ka ndodhë për një madhun, a është Atila, a për së një dhënë shumë, apo jo, po që nësë se kishë ndodhë, nuk isha pas qef
asnjë famër me mbyll sytë dhe me mbyll vesh. Për hatër të fëmijëve, se na mësuan kështu edhe një të fundit. Për hatër të tij, për hatër të fëmijëve. Okej, po ashtu është. As për hatër të fëmijëve, as të kërkojë. Zotëriu më pëlqej me një fjalë që tha, ka shumë me skalu situata. Çka nëse fëmijët e kishin. Edhe unë pëlqej. Domethënë këto që ka menduar në fakt producenti ose kurdo që e bën këto këtë farë skenare që e gabo, këta nuk kanë gjetur një lidhje që shëdim ne. Këta nuk kanë gjetur një çift 18 vjet edhe kanë vendosur me qenë bashkë edhe po ndahemi. Kanë qenë çift 10 vite me 3 fëmijë nëse zgaboj. Edhe të martuar me dhun e krejto problemin që ka tregu pak a shumë dërnusha dhe ishë bashkëshorti i saj edhe me u taku do më thonë ka mujtë edhe me skalu krejt situata dhe fëmijit me pa qështë këshën reagu atër produksion më interesant pa tjetër, po, bashkë po, edhe mund një pe kreshtë është kjo pytje që e bon me u dok që ka qenë skenar edhe ka qenë gjithë shka brenda kornizave që nuk e skalona situata e kemi pa edhe atilën që ka qenë shumë i rezervum nuk ka fol gati as gjithë gjithë shka i ka thonë ndoshta Drenusha, po Atila gjithmonë me qetësi e ka. Kur e përmendë skenaren, më kujtu instastori pas daljes së Atilës. Detyrë kompletuar. Edhe të zonës Olsa, edhe të Atilës. Domethënë misioni i kompletum, kështu diçka. Po, mirë, okay. Domethënë dy të kanë reaguar në të njëjtën fjalë. Në të njëjtën kohë sigurisht. Po e marrëm telefonatën tjetër. Nëse kemi, nëse ju kemi edhe poll në YouTube. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Alo. Po, përshëndetje. Alo. Mirë dita, Mifaili prej Zvicrës. Mifail, që shi Mifail? Po, po, mirë ju. Mirë, zotri Mifail, mirë edhe ne. Shumë bukur po doknu. Faleminderit. Edhe tema është e qëllushme. Faleminderit. Tregon, çka mendonte? Ka bën shumë mirë që e ka shtinë ato aty. Pse? Se sjelljet e Drenushës janë katastrofë. Mhm. Ato sjellje, nash burri mi bon e mi pa gruja. Po? Nash gruj kontra, ajo s'osht bukuri e mirë. Po? Do me thonë, ajo me atë rezin, qka s'osht të bon? Edhe? Ajo nuk osht e heshme edhe për burrin, edhe për gruen me pa njën i tjetë. Jo, jo, jo. Ajo është shumë dopsi e madhe. Mirë, kemi mendime ndryshme Blon, edhe është edhe porosin që e la më në fund aty rrezet që thotë ki kujdes se i ka dy fëmijë, ajo është shumë porosi e mirë për to nëse kanë gjeni ajë dhe diçka do më thonë. Po. Mirë, faleminderit shumë zotri. Ska sepse, kalosh ditën e mirë. Po, faleminderit shumë zotri edhe ty. Kemi shumë mendime ndryshme. Pak a shumë Drenusha ka reagu pak kosh për dajë Atilës me në të. Ama nuk janë bret martum. Po janë. Janë të ndom, edhe Drenusha ka drejtën e plotë të ndarjes të jemi shumë okay me fillu jetën edhe një herë prej fillimit me kanë do që ti e don edhe kanë do që kjo çat don mundet me bë brenda shtëpis mundet me 3 djem nëse don me dalë me bosh, me bosh, nuk ka kujna me jem zotarise, nuk ka obligim ndaj as kujt, madje as ndaj fëmijeve, se një grua që është ndane prej fëmijeve, nuk ka më, nuk, do më thonë që ajo fëmijt me ndalu ata me fillu edhe njëherë një dashni të ri, nuk është as një vonë me fillu, dhe unë nuk jam pro kësaj që vetësa e tha dhe gjusi që e patë me heret edhe, ajo mundet me bëjë çka don, edhe është e lirë me bëjë çka don, edhe s'ka nevojë. Mirë, kemi mendime ndryshme për ata bleu, ona the. Po. Në fakt nuk më ka pëlqyer vetëm sjellja e Drenushës, kur ka qenë aqë ash për me Atilën ashtu në shprehje. Po, nuk më ka pëlqyer as pak. Po, plus asaj që a përmend ke krejt qysh han Atila, çka bën Atila, qysh. Diçysh është një sen për një më shumë e ulët. Ti me kesh bashurtin tënd. Babën e fëmijëve. Babën e fëmijëve tu, te fëmijëve tu çka i thu? Fëmijët e tu e shojnë ato. Edhe ndikon pak të këfëmijët nëse së... Ndërsa Atila më ka pëlqyer që asë një fjallë të keqen nuk e ka thonë për Drenushën. Jo, vetëm qasë e në fillim e ti më ka pëngu kur tha fëmijët i ki mirë. Ashtu, po. Edhe hymja ti të tash në falë për telefonatën që të në aprit. Jo, është mësani, Blona, regjelet kujtej se le të apin kur themon, okej? Po, nuk më ka pëlqyer hyrja ti... do më thonë komplet ecja, do më thonë qëndrimi që e ka majt, edhe më pëlqej shumë Leona, gresa që i tha, edhe gresa shumë më pëlqej që i tha, hajt hajtu lutash, mos mu mirë, okej, okay. Do më thonë më pëlqej, se për një me hyni me një pak arogancë, të prumë që nuk ka nevojë. Më shumë më hyse secili banor i ri që hyn përshëndetet fol, tash ata kthen përshëndetjen ata tash. Tash Bleona lutem, ato kemi edhe VIP edhe njerëz që nuk i njohim fare hetë dhe kanë hyrë me atë kukën lart. Lemo Atilla me rastin që e ka pas jashtë dhe sigurisht që do më fut pak me vetbesim që më të rrek edhe njerëz dhe sigurisht përndryshe mos harrojmë që Atilla kur hynim brenda mund ka pengu shumë çasja e banorëve ndaj tij. Domethënë Xheneta nëse flasim tash kështu, në fakt kush jetim i bo gjitha të pytje zotrit Atila, në fakt kur edhe jo akuzot për dhunë?
okay? Po. Kemi raste të ngjashme nga gjithë ata. Po. Për afër, kështu të them. Po ta shkurë dhe aty këtë se cili ka qefte, apo mendojnë që asë njënë se kishë gjyku tjetërën në sua ishin kërë jashtë bëjtë bradëra? Për ndryshe, atila ju ka vezë nëse nuk po, e din. Ishtë ashtë të me fajnë deru paka shumë. A mendojnë ju që asë njënë i prej tyre se kishë para gjyku njënë tjetërën po, para se me ju në bëjtë Po ka qenë, ka qenë gresa, bullizume gjatë qitë kohës. Bullizojnë, po, janë bullizuës, na si shushimi bullizuës. Se cili brenda është dhunus psiqik. Se cili tjetrit i shkakton dhunë psiqike edhe është ajo që po e sot. Vesh kjo hyrje ka qenë, unë mendoj që për drenushën ka qenë shumë presion psikologjik. Ose ndosh, po. Presion psikologjik mirë, po një shtysë shumë e madhe, një shtysë shumë e madhe në këto momente, po flasim. Në qofë se nuk e ka ditë është shumë presion psikologjik edhe ndosh të edhe dhunë psiqike që ju ka shkaktu edhe njëherë rikëthimi i asaj që ka i ka ndodhë ma herët. E saj përket lojës, si kur lojë, Atëherë po, vlen ciket edhe Eli si që tha, ka qenë një shtysë e madhe për drenushën. Po, për drenushën sot. Kur flasim për lojë, nëse flasim për lojë. Vetëm për lojë, edhe vetëm për drenushën edhe atij sigurisht. Pa ka shumë edhe tjerë, sa të kallavllak janë. Ka pa kavak. Nëse keni telefonatën tjetër po e marr, nëse jo, ikni një po e marrim më një herë. Alo. Alo. Përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje. Kush telefonon? Ismeti. Ismeti nga? Nga po dujeva. Ismet, tregama bëri mirë Klan Kosova me shbashkëshortën e drenusha lativet. Jo, aja kesh me bo mirë, Klan Kosova, po ta kesh nëllë kërejt këtë të ashtu qujtë të reati show, e saj përket aty në ata pëmdove vesh një show ke kështu me skenar, po? E kam pregatit, e kam bo se aposh në për të mediat, për nëryshe, ky nuk para që të vlerë si program. Ky është një antivlerë, cilit për i mungojnë vesh edhe dhe dritat kuqe edhe bëhet taman. Për nëryshe kjo do duhen dollar, marrë me lezë diqysh me abo. Mirë, zotri, vajnderit shumë. Kemi mendime ndryshme, e them prapë. Kështu që, qka po du me thonë... Pa që për reagoj, kur po kemi mendime ndryshme, po, sepse... Edhe ta them, kështu nuk është bashkë antivlerë, sepse ne mësojmë gjithë shka nga ta. Po, mësarëm, kemi karakteri ndryshme. Bashkë. Kemi e shumë dhunë psikologjike, e shumë gjithë shka, do me thonë, njerë që ka në gjendje me duru edhe për pare, në fakt. Po, sepse atu po me gjithat ka dhe persona që shfaqen edhe pjesë të mira, do me thonë shfaqen edhe karakter të fort brenda. Po, normal, po, na, si popull, jo vetëm ne, po në gjithë botën, e jarë zakon shmija bën lajmë. Po, te normal. Nëse ishin fut gjithë brenda dhe kishin qenë filozofa, dhe kishin qenë pozitiva, dhe kishin pozitiva. Asë kush nuk i kishë këqyr. Njerës kanë qef me i këqyr kur bojnë pak dhunë, kanë qef me i këqyr pak kur ka njerës që përlohen, njerës që shohen, me konkret mirë nuk i kishin këqyr. Po kjo që ishdo është mundal, kjo është kjo show që është në gjithë botën edhe s'ka në vojnë mundal në Kosovë. Gjithmonë duhet me marë në aspektin të lojës. Po. Është një lojë, edhe njerëzit duhet me kuptu. Se na për një me kështu si e marën si jetë reale. E marën si kur jetë reale. Thu te për një me ndodhen, qëto, për një me bojt, kjo, për një me... E di që kam pengon shumë, të me thonë, kur e skalon shumë situata, dhe pasaj kur dalin jashtë, është vetëm njerëzit të ka qenë një lojë. Kjo më pengon pak. Po, sepse, ai okay, shel, se tortura, është një loj. Po, loj është, po nuk mundesh me shku aq larg Agnes. Do të thonë, këtë kemi një limit, do të thonë dikon. Këtë rast nëse flasim për krejt banort. Nuk po për, ai përmendim dia ajo, ti përmendim, po i përmendim pak a shumë sepse dim që edhe po m'pëlqen që po kemi telefonata shumë nga gjitha moshat, po e shumë edhe po shumë kemi shumë nga gjinia mashkullore, po më duket po keni kohë më shumë. Çka bën me juve burrat ku i keni punat? Edhe janë në mosh. Po. Ëh, po interesant, po pëlqej, po marr mendime ndryshme gjatë gjithë kohës. Po edhe me vajza po diskutojmë. Miku ajo që ka shtuar thon tash po kthehet te telefoni. Këto thon që arsyetohen që është loj kur dalin jashtë. Po në momentin që po dashmi përmend disa banor kështu. A diçka thon kur harron? Është me arrua pet. Jo, është me i përmend disa banor që kanë eskalu dështase. Kemi pa edhe Big Brothera tjerë, në fakt jo në Kosovë, po kemi pa ata në Shqipëri, e kemi pa ata në Kosovë. Cili ka qenë rasti fund në Kosovë që është përmend më shumë diçka që kanë bo, së më kujtohet? Ka qenë Santjana me Bucin, po, që është përmend për një tradhti brenda shtëpis, për ndaj Veronës, po, në qofë se e ke për pjesë. Edhe Verona kur hyne atyre. E njëjta ka qenë paka shumë. Për ndryshe, kur janë dalë jashtë, ka qenë gjitha loj. E ma pas taj Verona bu blogera, influencera. Që se ta jeli në kratë... Po besham fjallë t'juve. Po me gjithatë unë... Po jam në atë që... Kushdo që ndihet, ndoshta i kërcnun, si që kesh në brenda lojes,
kërkush nuk ja ndalon me dal. Mundesh me dal, nëse ti nuk mundesh me përballu atë që të tjerët të quajnë lojë. Si blerën këtë rast. Po. Çfarë do niveli që shkon loja e të tjetrit, e tjetrit. Në fakt, për shembull, nëse unë nuk më maduroj lojën e Agnesës, edhe më duket shumë e rënd për psiqiken tam, unë mund të më largu dhe kërkush nuk ja ndalon më largu. Normal. Po rrin se i pëlqen fama. Tash më kujtu edhe rasti Bucit me Veronën, nëse flasim Agnes. Mos harroj mas Veronën, nuk ka qenë e famshme. Jo, da, apo, po. Okay. Ata po. Atilla po pengoj ka. Attila, jo, tash Attila funksionon, ai është i famshëm. Verona nuk ka pas akt akuza, nuk është që është gjyku, po, e gjyku, etj, etj. Po që po, bash, atë se Attila, ama, se që shumë fit tash, se që kom pasë drejtën. Nuk kujtu. Po, okay, këtu është një e mirë. Këtu është një e mirë se tash është vajzë vlogere. Po. Edhe TikTok-at i dhënë. Po tash edhe Attila si u shtun followersat. Followersat. Prej 2000-ve që i ka pas 2300 followers, ata shikojnë 9800 diçka followers ai pat. Edhe vetëm se kesh bo privat. Un po futem si vajza e Xuxit, e ndoshta. Edhe pak ja nis me bua tikon. Tikon. Edhe Xuxit, ndoshta edhe ty tani e babe. Po, ze. Po se kreshe. Po ja nis ke babë lorve. Po e shoh që fjopën ty tani e babën, kumlet me bua tikon. Xuxi edhe vullneti për mua janë zot. Për mua edhe Gresa. Ti për mirë. Edhe Gresa po me këta dy jam shumë. Mirë, po e marr telefonatën tjetër. Bolio Prita, përshëndetje. Po na falu, zotri, po kemi shumë me fol. Është teme gjangja. Mirë, zotri, të që shje? Na pjo shofë me, pjo ngojmë, dëgjojmë shumë mirën. Po lena dhe neve pak rënd. Po, po, kejtë ka falë. Okej, okay. Komu nu. Sa i përket pytjes. Po. Produksioni është fajtor shumë se jo pak. Po. Pse i lejon gjonat ashtu të këshia me hi. Ta mujtë më bo në i skandali ma ndër me të të dëmë. Po? Unë shumë keqë ashtu që asën me hinjen e mos, për me nërenën me ragu, mos me tregu se ku shoshten me hinjen e të dhomen atjerën nuk o konë ashtu miren me bo në produksioni. Fajtor, unë e shoh produksionin është fajtor shumë. Ma, mirë, me gjithatë... Jo vetëm se këto, po do gjona tjera që ka unë të bua të mrena. Mirë, zotri, tash, okej, më sfutemi anë, bëdhe po flasim vetëm për Big Brother. Qka po du me dit është që, zotri, jam fjallë, e jetu e për cilë shumë këtu Big Brother, po? Po, prej ditës parë jam të bërësial. Po, qështu duk qasja e banorve tjerë ndaj ishtë bashkëshortit të Drenusha Lativit? Po, atë diqka, ndaj Drenushës banorët të nësjallë miren, po në basa të i burit të sajna, nuk ju nësjallë atë shmiren, pëse e ka pas për krahjen, veç se dë... Besforte. Ai që u konë pak me tonë lidhje, diçka aty nuk ka pas faj besforte, ka dosht me bisedu me to, me folje. Ai nuk o konë doshte, krejt, do më dhëmë, me miliona njerës të e këshyren, me hi mu pajtu, atë është ku konë veni, ku mu pajtu me gjyxje, jo për mes ekranit, ajo është turpje masë që ka bo, masë pari Glenn Kosova. Po, mirë, falënderit shumë, zotri, falënderit shumë. Po të mire ko, edhe na kena qef me i pajtu e. Me zonë, me zonë. Po sa shumë jena të jep zonë që ka i që. Edhe patëm edhe mendime ndryshme që thanë, ata duhen, ata kanë më bashku. Edhe unë kam dëgju këto fjallë që kanë thonë kanë më bashku, kanë me dalë bashkë. Po, dhe? Me thirë dikon që këshu letra, edhe ta shojma kanë më bashku. Mirë, për marë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, kush telefonan? Vllaznimi. Vllaznimi nga? Nga Norvegjia. Vllaznim, tregom se mërgjimtar të shumë, po shikoj kam Big Brother, kështu po më duket, a? Ja, alla më të ka tregu drejten, nuk e kom përcilla, dhe atë shumë se nuk kom shumë ku, po që e kom përcill, po? Dua dhe veshti e thëm disa fjallë për kitë... Po, zotri. Kitë personin që hinin... Po. Nishtë bashkëshortë në rëndë të rëhitit, po Drenushës. Ai, sikur të rrinë të vetëm e 2-3, këta i kishtë qitë krejt piloje. Qaq i civilizum, qaq i dishëm, në atë mënyrë që i ka bloku këta gjithë. Për pos, mund ka orë maskeshti për Xuxit, edhe
e ka qitë vetën shumë poshtë, se lujke një luj idiotsk. Dzuzja? A, Dzuzja, shumë, e kom po skena qysh ka përfundue, mund ka orë shumë, se kom prit, kom posë shumë simpati ndaj ti, po dyqysh si me posë një frikë. Po? Ndaj ti edhe e një farë manipulusi ka qenë, a i ndoshta... Ju eshte një tjetër qyshve shumë sa i kumpo o konë shumë, ndërsa këta tjertë, në këta tjertë nuk kanë qenë ka liberti. Po, mirë. Këta e në gëzu që jo ndalë se këti këshqit, po të garantoj, i vënë për ertë porpe e kumpo, edhe kështu që, që u ndalë se këta këti këshqit. Po. Kesh posë një uri në gjdo aspekt, ndash për histori, ndash për ledzime, libra, filma, muzikë, o i shkoni kompletum, a edhe 2-3 dit me kornajt, bova ki si kuj Shqipris, e kish bobëm. Tje aspektin, qa ka ndodhë jashtë... Për qashtu e ka njës, po që? Ja, po aspektin, në aspektin qa ka ndodhë jashtë, në nuk as kom një informot, as nuk di fare kur gjë për të. Por këta tjertë, bili kitë... Gazetarin. Vullnetin Krasniqem. Vullnetin e ka blokue. E ka blokue se shumë përja vetin nalt edhe shumë si i postere, shumë manipulusi bashkë me gresin e këtu. Këta se bje këto Shqipëris, këto më kë, na me një fjollë shumë thjesht për thëmë, këto e qiti edhe në malë e qiti. Po. Këto e ka ullë, qa që poshtë që s'munë shmi thonë as artist, as më nëshmi thonë, kur gjithë, njeri maj ulti që është në Big Brother është ajë. Për kënë pëthot maj ulti, mirë, si se pash? Si se mirë, për rezartin e patë, mirë. Falimderit shumë zotri, falimderit shumë zotri. Çka po duhet thon tash, i kam 2-3 pika kështu që i preku zotri, po duhet mi prek tash edhe on. Për rezartin mos harrojmë nga Kosova ka pas shumë simpati të madhe. Pa u fut në Big Brother. Pa u fut në Big Brother. Kur ka qenë si aktor në Portokallisë nuk e kam pa asnjëherë. Po ashtu ka qenë. Tash ka ndryshuar gjitha loja, nuk është që më simpatizon sidomos dikush lojën e tij, sepse e kam pa që është shumë ofendues, është shumë karakter pak ashtu edhe i rëndë, ndoshta për banorët e tjerë. Megjithatë, edhe karakter që ndryshon shpejt. Po, shumë shpejt, po. Në dy extreme shkon, ose shumë i mirë ose shumë jo i mirë. Po. Çka po duhet të përmend është që Atilla ne kemi pa në TikTok ose ata që kanë përfitë pak a shumë e dinë që ka qenë ma aq argumente, po, dhe aq edhe fillojmë ju pëlqy dhe banorve, si edhe ju mungoj momenti kur dul jashtë. Po, e vërtet, edhe ju dhëmt kur dul jashtë. Po, edhe në TikTok. Unë thash, nëse kish pas ko ma shumë, ndoshta kish preje dhe lidhjen me Drenushën, ndoshta ish arsye tu, sepse unë mendoj që Atilla ka dasht me hy me arsye tu, me arsye tu, Dhuna nuk arsye tu të asë njëherë. Jo, në asë një formë. Po që, mendoj, ndoshta veprimet e ti ose me tregu vetën se çka është Atilla, sepse Atilla asnjëherë nuk e pranon që ka ushtru dhun ndaj Drenushës. Kështu që ai don me tregu versionin e vet, sepse ai është veç i akuzum, nuk është i dënum për dhun. Pa. Tash janë dy dallime, domethënë janë dy gjona shumë të derisa gjykata del me një vendim të prerë. Ti nuk mundesh asnjëherë me thon ti je dhunues. Po. Sepse Atilla ndoshta nuk ka qenë dhunues fare. Po. Mundet me qenë sepse është akoma rast. Derisa të vërtetohet. Ai është vetëm i akuzuar. Sigurisht unë tash më dal çto dhe më thon, "Vesh pak se më ka rreq ai." Po. Edhe ai personi tjetër është i akuzuar, po që nuk është i dënuar. A e dini videon TikTok? Nuk është vërtet. Akuza më me të hedhë dhonë ty, po ki baza ski. Po ki baza ski baz. Bash çashtu është. Shtu që po, ati dhe kemi pa në TikTok edhe në rjetë tjera sociale që është ka fillu me u bo një person i dashun për publikun, edhe kemi pa dhe asi komente që nuk këm pas shef mi, po, po të i thonë, Atilla na falo vlla që të kemi shajt në fillim, apo din, mas dy ditve kam ri me ndru komplet nga shumica, ose nga një pakic e vogël, s'po di sa me thonë, po që e ka mrime e ndru një mendim të disa njerës që e ka të ashtë i ma që mire. Mirë, dheri sa ta kam telefonatën tjetër, për i kemi një fotografi. Ua, qëfar fotografi edhe njëve për nga përfasën, a? Mirë, për e marë telefonatën shpejt, që ndroni me ne, për e marë telefonatën shpejt, për i kemi një fotografi shumë të bukur, okej? Okay? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Bahiria nga Amerika. Që shi e zonë, aje e mirë? Mirë, falim derit, jo, aje mirë. Mirë, zonë edhe ne. Jeni matë mira, princesha jeni. Mirë, zonë, të regom shpejt, qka me ndonë për këtë temë? A bëri mirë këtë janë Kosova me shpashortën i Drenushë Latifet? Pa e bani mirë, pëse jo?
Aja ka boke ka aty, e kush dërnë të herë. A kanë dy me shqiru punë të veta jashtë. A ka bo mirë, është pytja, a ka bo mirë që e kanë vendosë me i qitë atilën prej Big Brother? Jo, jo. Se kanë bonë. Jo, pytja është me futë brenda. Mirë, zonë, falë ndirë shumë. Falënderoj shumë zonj. Po pra telefonata tjera, në ndërkohë po e shohim një fotografi, pas fotografisë në plus 8347577. Mirë. Kjo fotografi është nga Gjermania, është Arise, Nifiam, edhe janë duke më pa, edhe nuk po ta çfarë pa publiku sepse është një dashuri vete. Arise të dua shumë. Anel edhe Eva, okay? Okay, unë më ardhi të përshëndesim pra Anelin edhe Eva. Edhe Arisa. Me qenë se Elia përshëndet Arisa. Arisa, po. Saj mirë. Mirë. Falënderit shumë për këtë dashurinë dhe fotografitë e bukura që na dërgojnë, sidomos familjarët tonë. Ju e dini, falënderit për mbështetjen që gjithmonë nuk e stënë më na dhonë. Mirë. Dërgoni fotografi, ne i publikojmë kështu, nuk do me thonë që qështë të fëmijëve, unë e morra në këtë rasë vetëm se ke një vijan, po për ndryshe, dërgoni fotografi të familjarve, ose ju që një duke në parë në të moment, ose ju që një në vetura, edhe jene në frekuencat 99.4 në Radio 10. Dërgoni fotografi, po e marë telefonatën në vazhdim, edhe ta shumë se qka po mendojmë, kemi shumë një me ndryshme, pas e diskutojmë prap me vajza kështu. Alo. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Nëse goshin nga Austria. Qësh je, zotria, je mirë? Mirë, falënderit, mirë, po kalojmë. Tregom, zotria, bëri mirë klan Kosova me zhbashkëshortën e Drenusha Latifet. E shumë mirë ty që në bashkë me vend, ma ke bon, a boni mirë klan Kosova, se s'pa do me hinë tema në asmujna me mi gjyku rastin e t'yne. Dhe me thonë, mu më kujtohet zonë, vitën e kalun, nis my love, do këtë valon Maloka, që e u heqë. E, kanë qenë një vajzë, nuk e di që ka pasem në Shqipërisë, e ish i dashëri saj, dhe me thonë i dashëri saj, kër ka bon më him mas fare, e ka thirë në dhomën e kuqe këtë vajzën e Shqipërisë, valon Maloka, edhe ka pytë, pa donë me him, ish i dashëri juve, si me ndoni? A kider, dhe me thonë, a të pengon me hi, aja ka thonë, po, ka thonë, po, lirish mund me hi. Dhe me thonë, kanë qenë veç i dashër. E ky rast, bashkëshurët me dy femi, produksionin është dashët me thirën këtë Drenushën, në dhëmën e kuqe, me pytë, në dhëmën e kuqe, me thonë, oj më dhëtër, po dënë me hi, ish bashkëshurët jëtë, si me dëni? Dhe me thonë, për e hesot për mendimin tem është për mu gjyku klan Kosova. Mu gjyku klan Kosova se pibjen si trahtisht e kashni. Nese s'kan pos mërvesh ata me zveti. Po, zëti, se si pas... Po, ashtu është. Po, këta sigurt, po mendojmë kështu gjithë në fakt, paka shumë i kemi disa mendime, që ndoshta e në marrë veshë edhe më herë, të është bërë një marrë veshë i kështu, sepse kërkush nuk ishë reziku me u futë një qift, në fakt që kanë edhe fmi, ka qenë dhe vitet të martuar, asë kush nuk ishë reziku ka që shumë, asë produksionin në fakt, kështu që a mendojnë që ka qenë gjithë se marrë veshë, apo po mendojnë që vetëm e kanë futë ashtu pa ditë asë gjatë Drenusha? Zonë. Edhe një herë të përshëndes, unë jëmi më shumë, gjallë të 4 vjeqare. Po i kuptojmë gjonat, edhe ju i kuptojnë gjonat, si pas gjestët të Drenushës, nuk ka kush mund që në binë që nuk kanë marveshe. Këta kanë fasë marveshe, unë do hi ma dhënë, edhe ty dëvëtojnë, ty shtinë gjyna njerëzit, edhe ty dëvëtojnë, edhe ty përmi marë qatë shumë. Nuk ka kush që ma hekë që tonë. Qysh mujtë të Drenusha, s'pa du me akuzu, nëse ka hinë për thminë, o për lëshke, e the ke thminë të njona, qysh mujtë keme dalë me kësye, me lumat, piqperikin e Shqipërisë, anek një. Dhe me thonë, nëse ti i ki dhe mendjen të thminja, kisha një... Për marë shemëll, gruja jemë, a mutra jemë, të kushjetër, ishë përcëndru vetëm të fëmija këshnete, qitë, e ju, këta nesin në Austri, thujnë lustik, me dalë, me valzuë, më ndrësh një lava aty, dhe me thonë, mund, mduket 100% që këta kanë pasë marveshe. Si do që tjetë, produksioni ka bon gabim trashan nik, që si ka bon pyqje, kërkes, Drenushës, a me hi, a mas me hi, vetë shkurt. Elia dhone besoj se një pytje një përshëndes në edhe një të zëtërin shumë falë nuk e dita që është akoma në një lidhë në qoftë se kishë ndodhë një pytje si që po e thotë edhe telefonusi që e patën para prakisht nga ndaj Drenushës a ishdo ashtë me hy a donë me hy Atila Brenda
edhe Atilla me qenë në studio të prit se apo don me leju Drenusha me brenda. Komplet kjo drama që u kriju masanej nuk kish vazhdu dhe nuk kish marrë këtë do më thonë këtë vëmendjen edhe komplet këtë perceptimin që e ka marrë në publik. Do më thonë se krejt e këshim dit që, që Drenusha është e gatshme mu përbol në një show me ishtë të dashur, me ishtë bashkëshortin e saj, edhe na nuk ishim pas nevoj me u kujdes fort jo që ka i bani produksioni që ishtini, jo që ka i bani ashtu, do me thonë ishkon komplet dhe me e randa është që në mje me qëse ishpyt Drenusha. Në fillim Atilla nuk është putë si banor, është putë si një vizit. Apo? Është shfaqë ndaj Drenushës. Është shfaqë ndaj Drenushës, po që unë e thash, po, edin, nuk e ndroj fare ftyrën, edhe kjo është skenar. Oj sa është e papame për në përputhjen e çifteve. Po që... në Shqipëri, në Kosovë na pak e kemi më vështirë. Po na pak e kemi vështirë. Ne nuk besojmë. Nuk besojmë asnjërin. Mirë, pak hajgare. Po e marr në telefonat nëse kemi, nëse jo, e keni pull në hapur në YouTube edhe aty votoni gjatë gjithë kohës. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, kush telefonon? Saranda, Prishtinës. Saranda, të regom, a bëri mirë Klan Kosova me shë bashkëshortin e Drenusha Aljatifit? Bashkëshortin temi interesant, po dhe ishta mund të lidhë që Big Brother është patent që i blihet, edhe gjithë shka është e kalkulume. Po? Dhe më thamë, për i filimi, dhe risa bëhet startimi i formatit, atëherë çdo banore këmë kalkulim, edhe fitusja merë mundin me ardh, me hi një format t'il, nëse nuk e din se që ka pri leverti pe tina, se do mësë që është vip, se nuk e lej jetën e jashtme, do më thotë ardhënat e ti, karrierën, rutinën që e bën për një format t'il, pa i din se është kalkulim, është skenar për fillimit, gjithçka, për që ta shkën qit form. Pa, a nëse do mësë që ka ajo ulta, mua media të dhe ma mirë, të ajo është skenarisë e fort. Apo pëlqyve që një ide, do më thot banur të mrena, që ose... Mirë, endali njëherë, mirë. Presim prap, kur do që ka me dha mendime, rrët kësaj teme, rrët kësaj qështje, nuk është që shumë serioza, a? Po. Është serioza e mundet me qenë... Po që ndëri tash imi me pas. Pas për po, pas për jo. Pas për po, pas për jo. Po. Që vje telefonat atëri tash. Mirë, pe marë telefonat në tjetër, alo. Alo, mirë mbrama, kush telefonon? Bajrami nga Gjermania. Bajram, apo janë alë zani televizorit të lutem? Kjo pa tjetë. Faleminderit shumë. Tregom, zotri, a bëri mirë Klan Kosova me zhbashkëshortin e Drenusha Latifet? Poj, ajo është mirë ka bo, me provu. Qka me provu? Mirë ka bo. Me provu, a fërsin njën i tjetrit me pas, ja pas da mundësi. Po qysh, vish pak, qysh me i dhamë mundësi në një reality show në fakt, kur këta edhe jashtë kam pas mundësi me qimë bashkë, po, edhe kur kërës ju ka pëngu. Si ka ndalë kërës me... Këta prape kanë një urë një, në mrez vetë të edhi që i kanë edhe tre fëmijë të tjerë. Poj, me këta si vipa, si artista, pak ma interesant me po, për atarësi e kanë po ata. Mirë. Po unë sa pëmujt, unë sa pëmujt me përcjellës, unë sa pëmujt me ato analizat e mija, ajo Drenusha vetëm kotë ofendone, nënqmonë ato, kurse aj shumë thjesht ka hi, shumë bukur, ju paraqit ndaj saj, ajo një farë mënyra arrogante. Po. Faleminderit shumë, zotri. Faleminderit shumë. Edhe ne pak a shumë ashtu e pam, apo Drenusha me një qasje pak shumë më arrogante, që shtarë zotri jo. Të edhite edhe pak a shumë të ja përmen gjana që në kumë ma heret. Ma shta një përcjel sta pervers, ju ka shkru shoqeve të mija. Do me thonë... Edhe pse, kjo, shoqeve të mija më falë shumë elë që bëndër drej. Jo, heqë argmese. Po vlite që Drenusha ja ka marrë atilën shoqe. Jo, po flitet, po milajmë zega, opinionisti i Big Brother, më saron nga aje kemi. Tash Diona kishte lidhje me ishin e Atillës. Diona e shkila është në Big Brother, lidhje familjare. Qikatizës. Qikatizës, apo? Mm-hmm. E që dhe Diona nuk e priti fare mirë hyrjen e Atillës. Kishin fotografi bashkë me Atillën Diona. Pastaj edhe Diona tha paka shumë, për që nuk më pëlqej që nuk folje atë shumë
So, dasht me fund, është ta. Diana, se Diana ishte nuk ka fare... po, vetë, Diana nuk e kam po vetë shtrit. Po, ishte shumë e pak noqur po, me... Komplet, ndoshta me Diana nuk e ka ditë që do të hy Attila brenda. Po, nuk e ka ditë po, komplet po. Jo aktive, po, po. Ma dje edhe Arjonin me cilin kanë një lidhje tash bashkë. Kanë qenë shumë, kanë qenë shumë të njëjtë me Gresën, po, sesa me Dionën. Diana kanë qenë vetë shtrit me atë sa e kum pa në brenda 2 ditëve. Është vërtet. Po. Mirë, okay, kjo domethënë. Edhe Drenusha. Jo Drenusha që e harreshme. Po. Mirë. Po e marr telefonatën tjetër nëse e kemi. Alo. Oh, ndëgjojmë pak Drenusha Latife, që në kur njët nuk e kam dëgju, të ndëgjojmë. Kanë të saj... Ani, ani. Për shohë që është kjo? Po, që e pas ka marrë burin. Që e pas ka marrë burin. Komplet rasti. Jo, ko gja film turk? Po. Valla po. Po do këta. Se më falj. Më falj, ose kjo ka rasev da që ka qenë. Më falj. Mirë, me gjitha të publiku, sa do qofë që ne po e komentojmë, ne prapi kemi shiku. Po e komentojmë, po e kemi shiku gjithë. Po e marrë telefonatën e vazhde, ma alo. Alo. Po nalja zonin televizorët. Pse s'po ngon? Po ngamërën guelin së sta qatë keq. Ngoti që t'ilin e keq. Ngoti t'ilin e keq. Se mirë ta qatë. Kjo ka qenë e TikTok-u trendi. Edhe gaz me drama, edhe gaz me drama, që tu që ka ko një konë? Këtë donë, këtë e mirë, po Elit pak ma shumë i pëlqen e gazmin. E gazmin të është ma, qërë jam dronë, qërë jam. Dhe që shka bo Elit në vetë për në shumë që ke konë. Me atë e më shumë. O, këshëm këno që krejt, o. Alo, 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 ty të dëgjoja. Dhe zërin të në të bukur prape doja. Nuk e di mana e se jo që se kshak në. A kemi tjera me qështu me alo? Astrid, bëmi gati disa nga to me alo. Telefon, zërin. Alo, a e mutat Mustafa? Shën telefon. A e mutat Mustafa, Arnis? Po, jo, a, për tita dhe mo, po, jo. Po, jo, zonë në një. Prejqika, po, jo. A, është, halo, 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 fol me mu. Halo, fol me mu. A, prapë se me gazmejnë dhe nuk e ndroj asë një. Jo. Halo, fol me mu. Halo, për një me që tash. Halo. Halo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Ernise. O, Ernese, që shje? Mirë, falim dhejre t'jo. Një serjetëve sociale? Jo, e kemi një kolegë tu me Ernes dhe me ndumë që aj, po jo nuk qenke. Erdonis, Erdonis. Mirë, Erdonis, që shi Erdonis? Mirë, falim dhejre t'jo. Mirë, Erdonis, edhe nga të regom, Erdonis, shpo duket, a bërim i Glan Kosova me shbashkëshortën e Drenusha Latifet? Jo, nuk e menaj që ka një senit duhon për me bëqat sen që kanë qua të. Dhe vish nësë... Kam pas problema ta këshin mujt me kry vete, jo mi afrua të përshkak. Ma shumë për i nati e kam bo me nej. Për i nati të kujt, njëri tjetrit? Të Drenushës për të. Jo, këto se pas mendu as njëra nga ne, po një mendim këtë ndryshe dhe. A e shes i marvesh që kështo, ko me parë diçka, po ju apo vetëm si nati ndaj Drenushës? Edhe marveshjen po me produksionin, aj, Drenusha se me nej që ka ditë. Më falë, natën kur ka ju ish bashkëshorti i Drenushës, nuk e ke po emisionin apo? Veqë këm po kështu me pjesë. Me po pjesë shkurta. Po, nuk e këm po. Sepse Drenusha nuk është habit fare me hyrën e Attilës, nëse nuk e din. Me thonë, ka qenë shumë normale, ka qenë vetëm disa fjallu ofenduse ndaj ti. Po, e di që atë pjesë, po veqë po menoj që nështë, veqë s'ka dosht për me jep, që e rëvë se di shkëm. Mirë, me ka një për momentin të Në salon këto... Jo, me ka një këtu në Big Brother. Po dhe në salon me ka një të regoci.
edhe në salon me të shtëpis, e kështu jo me Gresën. Me Gresën, ne kemi shumë të për Gresën, ne jemi për Gresën gjithashtu. Faleminderit shumë, në salon a jemi shtëpis, të fala shtëpis. Po, edhe këta. Faleminderit shumë, mirë, pyetja ime gabim ishte me kënjeja buna. Mirë që se më tha e kam një dashur. Jo, me ta bo qa po veti mu, me të një më në, të një ti. Ty a bo punim gazetare, se ne, nga njerë po mendoj që edhe ne nuk me dim ku e kemi. E marim telefonatën e vazhdim, alo, kush është? Alo, po të qëmi? Alo? Alo, përshëndetje, kush telefonan? Përshëndetje. Kush telefonan? Adriatiku. Adriatiku nga? Nga Ferizaj. Nga Feriza, e tregom zëtri, a bërë mi Klan Kosova me shbashkëshortën e Drenusha Latifet? Jo. Pse jo? Sepse rrasët sociale, dhe mos qiftet që kanë fëmi, rrëpësisht është në Drenusha si shemë, të promovohet me një projekt gjigant që është Big Brother, nuk e di... me lisinës të Big Brother së regullat a lejohon, si do të qoftë, si shemëll social, për kodin civil, nuk është në regullë. Po? Mi po, dashuriqkat që mund t'i kanë me zveti edhe pas ndarjes, divortit, kanë mujtë me zilë në mënyrë private, jo kështu publike, se reflektojnë shumë negativisht që shka reflektu. E tash mos çuditët Klan Kosova sepse mirë e tër Kosova me këtë rast. Se ja pra shembulli se çfarë pasojë mund të ketë në marrëdhënie private mes një çifti. Po valla. Kjo është atëherë mos çuditët për shembull as produksioni as Klan Kosova. Në një, në dy. Se do qoftë çfarë mendimi kanë apo me qëllim apo pa qëllim apo si do qoftë publike nuk bëhen gjonat private. Klutem. Okay. Se një të këmë avuzue qëta fmi, pikërështë gjithë muanë këta në emër të fëmive po viktimizohen. Po shka thëmë një të matë një vitë, dy vitë. Po. Mirë, e ndali zotria, do të telefonoj pas pak sigurisht. Se vajzat. Tregom së telefonata, e kena Agnes. Eli po qeshë. Dere ta shi kemi tram dhe telefonata. Ok, po i marrë dhe dy telefonata, shpejt. Më tregoni vetëm po, jo, ju lutem. Kemi shumë telefonata dhe jemi drejtë fundit të emisionet, ju lutem. I kemi telefonatën tjetër, alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Telefonon Naki nga Suedia, nga Stokholmi. Naki nga Stokholmi, mirë tregom zonjë, a bërem mirë Klan Kosova me shbashkëshortën e ish Drenusha Latifet? Duhet parës të thëmë që si femën të mbroj një femën, një grua, një nën, por në të aspektin nuk ka bërë Klan Kosova mi që ka futë ish bashkëshortën e sajna, e para. E dyta, Drenusha, kër e ka pasë e ka hyaj, ajo në atë moment për një herë për hatër të fëmive që thot i dua shumë, ajo dashtë me dalë. Edhe nuk u dashtë me pasë ato heqët bile me ndaj. Dhe kështu që këto, si për dëgjoj, këto dëgjusi të thonë jo, më pajtimi, jo, këta dojnë me, e këta e kanë bënë me një qëllim që tjenë të qëndërvëmendje tyre, se shka po bojnë, se po bojnë. Dhe e pa që kur gjë nuk ndodhe ato, a i mira, zi edhe dule edhe shkoj edhe kështu që tashti ne bisedojme, thojme, ka tashtë të thome sa të dush, po nuk ka bo mirë Klan Kosova. Nuk ka bo mirë. Faleminderit shumë zonë, po e marë telefonatën tjetër edhe është e fundit për sot. Po. Alo? Alo? Përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje, Hikmeti. Nga? Nga Kaçaniku. Tregom zonë, a bërë mirë Klan Kosova? Po, boni mirë, pse ju? Boni mirë, pse se ajo u dashtë nëse për hatër të fëmijëve u dashtë me dalë me njëherë. Po, asa i konvenoj, edhe vazhdoj, edhe po me pas nejtë. Atila ka pas për të qitë, krejt njo ka njo. Se ta manish që shu dashtë mu konë, për atë format, e kjo ju. Po. Edhe pse janë femën, a më hatri fëmijëve, ajo dashtë me dalë. Po ka dashtë më bo publike me qëta probleme,
E bëhet me shnet. Po, po, mirë, okay. Mirë. Faleminderit okay. Shumë zonj. Faleminderit shumë zonj. Mirë, po e marr telefonatën e fundit nëse e kemi, e marrim shpejt ju lutem sepse jemi drejt fundit të emisionit dhe nuk kemi kohë. E di që po zotri, kush telefonon? Gani Kaplonaj. Gani, tregom, a bërim i klan Kosova me zhbashkurët në Drenusha Latifet? Po, shiqo, me konë përëndim, ato ai ka pol drejt me inja të, se nuk ato qërësjet gjithësore i kanë ata nëryshe se kom të rrët dikush, po unë për vazhdoj me forë. Okay. Po, bëtoj, nuk është më rëndësëshme me qenë se s'pja qelë. Po, jo, unë po thomë shumë si të na ndodhën ato, të na jem popull bullizëm, merë me fjallë shumë, a vëdonë? A jep dakard a jo? Dakard. Si që, na shumë ajo hi me fitu për vete, ajo hi me fitu për vete, ata kontesti gjithësor, atje dhe të vazhdo, dhe të bërë shkadonë, aty kanë mujtë me konë, edhe si shok, ata ndonë, po mujtë me konë edhe si shok aty, dhe me thonë, shamëll tash, unë ndonë edhe me luftu me altinja. Po, zotri, po, mirë. Faleminderit shumë, kemi pas... është në regula jo, mëse... Jo, jo, në regula, mësë të anin. Qërë ti, qële telefonin? Unë po thamë si, te na bohën të senë e bullizim, se këtë senë më prendim, aj ko drejt, ajo ko drejt, këtë ko drejt. Për ata produksioni ka pos drejt mës me hje ka ton hish, a pëtën? Po. Po, nuk e di në qovë se produksioni ka pos drejt me hek ose mës me hek. Jo, ka pos, që... jo, jes, ka pos, aj ka pos drejt mës me hje, po ka desht. Jo, nuk e di për shkak se me qenë se ka largu Ministria Drejtësisë, nuk e di. Gabim edhe, pëse që Ministrija në akim, shamën. Po. Mirë, faleminderit shumë, zotrim. Kupton, dishka sen nuk kupton, a pëtën? Mirë, faleminderit shumë, zotri, për... Medje privat. Mirë, nështë që e ka thirë. Mirë, sigurisht ka pas të telefonat jetër. Me gjithë atë, kur telefononi, kështu ju lutem, koncentroni, jeni duke folë me ne. Sigurisht telefonatat, për këtë arsye i kem, për këtë arsye i kem telefonatat, me bashkë bisedu me ju, me marrë menimet ndryshme nga ju. Kështu që kur koncentroni tek ne me telefonu, janë anë e zonë televizorit, si dhe telefonat atyra nuk i pranane. Po pres mendimet të juaja. Po ndoshta të tjerët i thrasin, ha, nuk e din çfarë. Nuk ka mani, nuk ka mani. Çish pas. Mirë. Po mani heçka. Po bota. Po, mirë, pak hajgare u kënaqëm edhe sot me një temë krejt ndryshe. Nesër do të jemi me një temë kështu pak më argëtuese sigurisht bashkë me vajzat do të zgjedhim se çka nesër sot me qenë se nuk më premtoj.